Tani po i mbajtëm me në këto të pesta kemi fitu. Larg mendimasis, larg lakmis, larg urrejtjes, larg smirës, larg zilis. Kush i largoa dhe ka zemrën e pastër pa shazodin, qohet i pajshëm gjes, flen darkët i pajshëm. Kush si kupton këto dhe bëhet lakmi qartë, smira njës, zili qartë, mendje madh, lakmi qartë, normal që çdo ditë ai do bëj gabime, sepse këto janë smundjet më të mëdha që depërtojnë shpirtin e njeriu. Këto e kapën shejtanin. Kjo lakmi ndikoi ke Ademi dhe krimi që bëri Kabili ishin elementet e smirës, zilis dhe urrejtjes, gjë e cila e shkatroi natyrën njerëzore. O Zot i gjithësisë që na dëgjon, na i largo këto vese të tmerrshme nga shpirti. Kur Zoti urdhron diçka që është për të mirën tonë, duhet ta zbatojmë. E dyta është që nëse shejtani don ta mashtrojë një njeri me gjërat që ai i cyt, nuk duhet i bindemi. E treta që ishte shumë e rëndësishme dhe ti përmende fjalën madhështore është vlerësimi i familjes, bashorti për bashortin dhe bashortja për bashortin duhet ta zgjedhin atë që është më i miri dhe më e mira dhe ta mbajnë fort njëri tjetrin se sot familja është në sfida të mëdha. E katërta është që nëse biem në gabim, siç ra Ademi dhe Hawaja, ne kemi një derë të madhe që është dera e faljes dhe e pendimit, i kërkojmë falje Zotit se Zoti është falës edhe mëshirues i madh. Vetëm një gjë më mbeti me rak, që kur po flisim për Ademin dhe Hawan, desha të tregoj edhe thash në fillim dhe se mbajta fjalën që një ajet thot nga argumentet e tij është që ai nga vetlloi juaj krijoi për ju bashortën tuaj. Litesku ne ileha që ju të gjeni në të prehje dhe qetësi. Krijoi midis çiftit thot pra burrit dhe gruas dashuri dhe mëshirë. Çfarë janë dashuria dhe mëshira? Dashuria është elementi kryesor që e mban këtë univers. Ne e duam Zotin, Zoti na don neve, dashuria është gjëja më e bukur që ai krijoi. Por pse përmendet dhe mëshira? Ka raste që dashuria është element shumë i rëndësishëm, po fillon dhe mbaron, kurse mëshira tregon që përveç dashurisë duhet kujdesi, duhet afrimiteti, duhet këndshmëria, duhet morali, duhet njerëzillëku. Dashuria është element shumë i fort, por dhe ku ajo venitet, futet mëshira, sepse personi që ke në krah do të jesh shumë i kujdesshëm, shumë i brisht, nuk do t'i flasësh me fjalë të vrazhda, duhet ta respektosh se ai është njeriu që përkalon shumicën e kohës në këtë botë dhe shpresohet që me familjarët tonë të afërt jemi edhe gjithmonë në xhenet. Për këtë arsye unë do doja që për më shumë që ndoshta kanë kaluar dhe shumë vite, duhet të jemi më konsistent. Më konsistent të gjitha ato që ju përmendët. Po, dhe futet elementet si mëshira dhe dashuria.